E lash në fund këtë shënim jo për nga rëndësia, po përkundrazi, sepse është një shënim që përkon me një moment jashtëzakonisht të ndërlikuar në rang global, që ka impaktuar drejtpërdrejt të gjithë zinxhirin e furnizimit të karburantit dhe që reflektohet në mënyrë agresive në rritjen e çmimit të naftës. Kemi folur për këtë gjatë ditëve të fundit, është një temë që kërkon vëmendje dhe ka vëmendjen tonë të vazhdueshme orë pas ore dhe siç e kemi thënë, kemi ndërmarrë hapa konkret, është ngritur një task force në Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave me qëllim që të rritet kontrolli dhe të evidentohet çdo lloj abuzimi i mundshëm në treg. Nuk janë vënë re abuzime, monitorimi vazhdon dhe duke qenë se çmimi ka pasur një tjetër kërcim, është marrë vendimi që të hymë në regjimin e bordit të transparencës, i cili do të sigurohet se nuk do të ketë përfitues apo profiter, siç i thonë në anën tjetër të bjeshkëve, që do duan të shfrytëzojnë krizën për të futur më shumë para në xhep. Në të njëjtën kohë, është marrë dhe një vendim tjetër për të ndërhyrë me një masë të përkohshme, gjë që po e bëjnë në vende të tjera, në akcizën e naftës, duke i bërë asaj një ulje me rreth 20% në mënyrë që të lehtësohet, si thuash, disi barra mbi përdoruesit e automjeteve. Por në ndërkohë dua ta them shumë shumë qartë që në fund të ditës ajo që ne na intereson e para është që të mbrojmë pensionistët. Që do thotë se në këtë rast niveli i rritur i përfitimit që do të vijë në arkën e shtetit nga rritja e çmimit, cilido qoftë ai pas uljes që iu bë akcizës, do të shkojë vetëm për të mbrojtur pensionistët, vetëm për të mbështetur pensionistët. Në të njëjtën kohë, ne po ecim me shpejtësi nga njëra anë për projektligjin për rezerva strategjike, i cili ndodhet në konsultim publik, është një proces i nisur përpara se të fillonte kjo krizë e re që lidhet me humbjen e baraspeshës së botës në rang global, gjë e cila po provokon kriza pas krizash, dhe nga ana tjetër paralelisht ne po përgatitemi që të fusim në treg një faktor publik, një forcë të re, e cila do të ketë barrën që së bashku me një sërë masash tjera të bëjë një ndërhyrje domethënëse në vendosjen jo vetëm të një ekuilibri në aspektin e çmimit në tregun e naftës, por edhe të një niveli krejt të ri për sa i përket transparencës së atij tregu, për sa i përket lëvizjeve të naftës në Republikën e Shqipërisë dhe për sa i përket edhe një fenomeni ende të pashterur në këtë aspekt që është evazioni dhe kontrabanda e naftës, duke përfituar dhe nga regjimi tranzit dhe duke bërë marifete të cilave ju ka ardhur fundi. Ne do të ndërhyjmë dhe besojmë shumë që në një periudhë jo shumë të largët do të tregojmë me fakte që ndërhyrja ka qenë një ndërhyrje në të mirë të shoqërisë, në të mirë të përdoruesve të automjeteve dhe të konsumatorëve të naftës, po mbi të gjitha në të mirë të të gjithë atyre që nuk ndotin dhe nuk ja kanë për borxh atyre që ndotin duke ngarë makina me naftë që në ndërkohë të paguajnë një pasojë të cilës ne duam t'i japim fund.